Gatit që se cila shtëpi ka pas punëtorinë, sepse i kanë punu ato prodhimet e tyre që i kanë plasu në tregë. Bile, bile, unë kam vrejt edhe shtëpit kër i kanë dërtuë, i kanë dërtu me podrume, që podrumin të bëjnë si punëtori. Kam pas disa makinat më dhaja, që shëtërë, edhe me ato makina i kanë prodhu ato prodhimet e veta, që gati në tërë Jugoslavin, ata i kanë pasën të rekë prodhimit e tyre. Qa kanë prodhu ma shumë? Po, bishën të eri me një fjallë, loj, gjana për fëmi, lodrat ndryshme, kuklat ndryshme, e tjera.